Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për një deputet shqiptar të dënuar për trafik qenies njerëzore është konsideruar nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës si një gjë e turpshme. Qëndrimi i fortë erdhi në një reagim të selisë diplomatike pas publikimit të raportit vjetor për trafikun. Ambasada e vlerëson si të turpshme që ka një antar të Parlamentit shqiptar me dënime për trafikimin e njerëzve. Shqiptarët kanë të drejtë të kenë përfaqësues të zgjedhur me integritet dhe standarde të larta etike, jo kriminal. Ky rast i ka dhënë shtysë ambasadës që të ripërsërisë edhe një herë kërkesën për dekriminalizimin e politikës. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të kërkojnë të gjitha partive politike që të mbajnë individët me të shkuar kriminale larg jetës politike dhe publike të Shqipërisë. Megjithatë, në reagimin e saj zyrtar ambasada amerikane, edhe pse ngre shqetësimin e nivelit të trafikimit të qenieve njerëzore, vlerëson përpjekjet e qeverisë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dëshiron të vërë në dukje se raporti vlerëson se qeveria Shqipërisë bëri përparim të mirë dhe vazhdon të bëjë përpjekje domethënëse për të përmbushur standardet minimale për eliminimin e trafikut. Ne nxisim qeverinë shqiptare të vazhdojë ato përpjekje për të luftuar të gjitha format e trafikimit të njerëzve nëpërmjet zbatimit të fortë të ligjit dhe mbrojtjes efikase të viktimave, si dhe me politika për parandalimin e trafikimit. Ambasada gjithashtu nxit qeverinë që të shtojë edhe më shumë përpjekjet që Shqipëria të dalë nga harta e vendit origjine trafikut të qenieve njerëzore.